Shumë gjëra kam dëgjuar që kanë ndodhur në këtë takim, megjithatë nuk kam informacione shumë të sigurta, por di që Vedati dhe Alba kanë patur një goxha bashkëbisedim në takimin e tyre të fundit. Vedat, megjithëse tani duhet të të pyes, je ndjerë më rehat krahasuar me takimin tënd të parë? Ishte një takim me Dallga dhe ishte një takim shumë i fortë emocionalisht. Edhe një takim në të cilën nuk e prita shprehna atë shumë. O, për çfarë befasoi tek Alba më shumë? Gjithat, a deri në zhë isha i befasum, po do flas me kalimin e kohës mas asaj. Ndoshta. Okej, okay, shumë shpejt Alba para se të kalojmë te takimi. Ai i ka Vedatit i parë të një djali që mund të ishte partneri yt? Deri diku edhe i ka, po disa ti pare me artë sa e kuptova unë edhe po ngacmonte pak më shumë se ç'duhet, ndoshta që të shokt mas temperamentin tim, po si që shikni e takimin. Ok, deri diku i ka pra, por jo të gjitha. Sa Alba jeton në të botën. Disa madje kam përshtypje që më shumë e ka pas nga të smim shtirje se sa e ka në realitet. Për disa ti pare. Po që ngellet rrugës për të zbuluar. O, zoti madhë, nuk i menagjoj do të djekin pjesën e partë të takimin. Gjithmonë është një por, është gjithmonë. Qaun të Po se qa vendi ka marrë dhe unë këtu, nuk e di. Bën mirë dali takimi mirë, se njerë erda dhe në Vlorë, shkova dhe në Vlorë, tani dhe i këtu në Durrës. Qerfati nisa ti prek gjitha anët e Shqipërisë, njerë nga Vlora, nga Durrës, se tani lidhja e ardhshme, pali ku dhe jem nga Shkodra, me në një malë andë i sipër, nga Theti. Hello? Po t'il... Po kjo qa ishte? Një priqe me adrenalin. Duket se është u emocionu më shumë makina si sa ti. Jare! Pritja e Vedatit. Tip interesant, nga një radhë thot është fshatar, nga ana tjetër bënte aty upsi dupsi makinën, makinë e shtrenjt, Maybach, mirë. Së di, ka shumë për të zbulur rreth Vedatit. Mirë se erdhe. Ua, buqet! Një botë timën në të cilën dojë ta prezentoja dhe me cilën e kam bon me shumë vullnet. Një botë e jotja, mirë se gjitha. Faleminderit. Edhe si do na e komentosh pak këtë botën tënde? Kjo botë e emja do më thonë është botë... Na e prezento pak. Nga Katuni, në të cilën kemi qajra, olive, dhe do lule për një zbukurim në të cilën mora kohë të prit. Duke se Katunin e pasken mal kështu apo në fush, si e ke? Se ka shumë diferent. Gjithë. Po këtu janë më shumë të molit. Shoku që ndola në mal me mor pak energji, me mor pak. Edhe ashtu janë pak me grip tani ky çaj, besoj se do të na shërbej po. Të takosh me Albën ishte domethënë një nivel shumë i lartë edhe për atë arsye erdha pak edhe si shaka që ta marr pak atë parën ndaj Albës, sa Alba është dojare pregaditur dhe me disa mendime shumë të drejta dhe kështu që u desht pregaditëm shumë fuqishëm u taku me Albën. Po sa e njëf një Albi cila ka një karakter të veçantë, mendoj që dhe e pëlqeje ma shumë se sa duhet. Beso se më tërheqin gjërat të veçanta, pa hajtë shohim. Beso e kam kuptune, po. Pa hajtë shohim. Se one kemi sa tradita shumë veçanta, se kur futët një robiri... Tradita... Mirë veshte one. Po kjo për qaj ishte? Monedhat i hodhim se të ne jem ashtë një tradicion, kur të vjene dikush si misafir të shpia jote, të vjen me kam barë dhe kështu që në të asjellë fat, e ne ju besojmë këtive sëjnëve që ka thujnë pleqë, që kanë thonë pleqë të maharët. Syrë në? Falim dërët. Mirë sa erdhe të une. Wow! Shumë bukur! Pëlqenë? Motive të lezeqme. Gjitha motive tradicionale, shqiptare. U mendoj që Vedati këtë pjesën e hedhjes monedave e ka bërë ekstra vetëm për mu. Se di pash një shkëlqim të sytë të ti, i erdi shumë natyrshëm. Unë këtu e gjej inspirimin të, edhe me dalë me ti pa qita që duhet të inspirim shumë i madhë. Po së të pëlqente dikush që janë shumë i drejtë,
Edhe ti mendon se është ndoshta fantazi apo si? Apo të pëlqen dikush? Normalisht më pëlqen njerëzit e drejtë, po ai jeti i drejtë, as jeti i drejtë. S'kam se ta vërtetoj unë tani. Po natën e shumë i drejtë jam lidhi shumë punë me tjera. Jo, se ju në përkatun që i keni pak rrugët me kthesa dhe nuk e dihet si është. Ne as rrugë nuk kemi, as semafor as kemi. Prandaj po them, fjala shumë fshatar dhe nga ana tjetër gjithë këtë gjentilesë kaq të madhe, kaq të kuruar. Kam shkruar disa pyetje se. Po pse i ke shkruar pyetjet? Po mendoj se ti je shumë e programuar dhe je shumë. Unë e programuar. Po pra. Unë të shon emision, shof je çdo pyetje shumë të gatshëm, shumë të bukur, megjithëse i dishan krije, po ishte edhe një shaka me ngacmu pak Alban se Alba është shumë profesioniste në çka flet. Edhe u dësh që kemi pak njëti nivel, edhe për atë arsye sa edhe kështu adorën pyetjet që i kam bën. Po normal që na bëhet çif. Advantevi, a më tash të ka ipë edhe panika ndoshta, se çka më shajn këto? Mu paniku. Po, po. Pra. Lutem, pse më ke pati mu ndonjëherë që më dridhe çka ke për ninja? Ua, ty më vëdati më ka mek fare për zotin. Ajo mbajtja e pyetjeve në dorë plus edhe fletë që kishte përgatitur tash është duke po ky njerëz kështu. Found you. Ve dati një paket e plot në këtë takim me Albën, që me super ekzibicionizëm që në fillim, mala Dr. Dre. Që ishte e makino, ve datë? U desh të vim fuqishëm mësme më hike edhe një herë për takimit, se me mentalitetin tim ashtu na. Makine përdishme aja është e punës, sepse disa këtu vinë me disa makina dhe mendojnë se disa qërë nuk kanë, kurse disa qërë vujnë për asë i makina. Edhe mu taku me Albën ishte plotësisht momenti i duhur dhe gjëja e duhur me ronë në takim me Albën edhe mi të regu se dhe qemi ma të forë se dhe qirë. Albën, si u duhet të ardhja e vedatit në takim me atë makinën, me performansën e vetë? Vetëm me tundje makinën nuk e prisja vedatit, ndoshta mund ta prisja me një pulë këshu, pulë gjallë që të vitën të konë të pajtë më në Albën. Ta troqë i vëmëndjen? U duk pak interesant me këtë pjesën se nga njëra anë tregon vetën shumë tradicional, nga anë tjetër erdhi edhe të po tunde makina, jo shkaku makina, se vetëm po tishtë me makinë normal. Vedati, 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 jo detajet, vedati. Ta troshi vëmëndjen? Vedati si person, po. Okej, okay. Vedat. Ma shumë veproj, kështu që... Qa, cilën pjesë vepronti? Nuk foli shumë, kështu më pëlqen ma shumë veprimet, për miron si një femnë, si që thash parëzit për Gabrielën. Se unë i vajta me makina, se po unë ajo se pa kur makinën time. Po makina ime ishte me kosh për të uke, okay, kishte... Kjo ishte, më falë që po ndërry, kjo ishte njëta makinë që ti shkove në takim me Gjiselën? Ishte njëta makinë? Jo, ajo tjetra ishte makina e punës. Po, kjo ashtë i punës fshatit, se kishte kosh të atë na... Me këta shkojnë për fshat me këtë makinën që isha. Se mos jetë se të vejë, nuk i kemi rrugt, nuk i kemi rrugt shumë edhe kjo, dhe me thonë apo... Pra, është e jotja thua ti? Po, po, e jemi është. Nuk e dipë se më... E punës është. Është makinë punë, po personale çfarë makine ke ti kështu çefe për dalë në blok, për shkakun vjen Tiranë dhe del në blok. Me çfarë makine del ti? Do ketë një çfarë xhipi të vogël që ti. Këtë e përdor për fshat. Po. Këtë për fshat se nuk kemi rrugë të bukura, kemi alarm me molë dhe na duhet të kërcejmë. Ne kemi tempu se çfarë, po. Më kujtua batuta e Kastros kur po çia ke makina që jaftë para i marrin borx makinat edhe duken kështu milioner dhe pastaj tregojnë kredit që ka. Shumë shumë thjesht dokumentat nuk rrin, kështu që në dokumenta shkruan emri atë. Jo, nuk e vën dyshim, pa atë ndjesim më dha. Dhe dati ka ardhur, disim që janë dati mos kur ka ardhur me norm, sikur ndonjë sugjysh i vet para disa kohësh i ka thënë para se të jepte shpirt, i ka thënë jo vetat, ti duhet të marrësh gruan nga Tirana dhe kush ja jep i pa e para ndjenjën. Vedati do ta marrë, do ta çoj në fshat atje, sepse bën eksaktësisht të njëjtat gjëra me të gjitha gratë, me të gjitha femrat që del. Pa futur pastaj edhe elementi që nuk e di nëse e ke që ti bën shumë seks apo ti do shumë seks, sepse hyrja me atë makinë është simbolika e botës hip-hopit që xhaxhat merrshin gocat e veta mbrapa, edhe kryenin tjera gjëra aty mbrapa. Pra ti erdhe me një mesazh të qartë, Albën, jo Alba. Ti do vishtu mbrapa? Si, kush ishte gjëja? Jo, nuk ishte, nuk ishte absolut ajo tem, edhe doja ta largoja atë tem, çka ke qi tuta që po mhike edhe kjo për takimit, nëse do të hapsh në atë tem seksit, unë shumë dakord jam me ty. Se ti të bën zemrën. Ti thave porzit çdo 7 minuta dikush mendon edhe çdo minutë në shtat. Ti je ata që mendon çdo minutë. Po jo, nuk jam unë, po ndoshta jam. Vazdojmë tani me Alba. A ke marrë ndonjëherë një buçet çaj nga një djalë? Jo, kjo ishte hera parë që ndodh.
Po dhe sikur më u bë me porosi se kisha shumë grip pat ditë. E zjeve, e bërë çaj? Po, pasaj në shtëpi. Më e lartë. Vetë pse vjen gjithmonë kjo dëshirë nga ty për të cilë diçka kaq tradicionale në takim? Është një pul, pastaj është një buqet çaji. Po pi aty vi dhe çdo ditë, çdo lëvizje që e baj, çdo sen që e baj do të jetë veçantë. Pra me pak fjalë, çdo lëvizje ty atje në fshat, po të kujtohesh kam unë, mesa duket. Po nga fshati vi dhe do të shtadish tradicionet tona të cilat janë, edhe të përpjekësh që në fillim se nuk kemë pas asi roza me të mëdhoja me këtë diçka. Po ajo ka më shumë vlerë se sa një buket i madh me rozë. Ky erdhi me Maybach dhe unë thash tani të shes një makinë dhe ca lekë blej një kal. Se më gjukuan shumë për makinë, thash po blej një kafsh, një kal, bi me një kal. E tani nëse dalun me kual, se i kam edhe kualt. Edhe ndoshta ta kemi në ardhës dhe vajmë me kual. Çka i bën kjo? I bën që dështimi se kemi jo, dhe, jo dështimi se ne kemi kopjove. Dëshomi se jo, s'kam kopjuar. Te makina tani deri diku. Dëshomi kush do ta ket kalin më shtrenjtë atëherë. Una ka marrë kalë arabien. Ose kushe ka kalë më të madhë, dhe mune, më të shërë. Edha jo, më të madhë, po ta garantoj që e kam më të madhë. Je ke më të madhë, po. Kalë. Mos hapim diskutime, se kemi kohë për të diskutuar gjitha, po si fillim të ndalim pak të takimi. Vedati flet për traditën vazhdimisht, e ndjetë nevojshme ta tregoj këtë gjë, ta reflektoj me gjitha, pra me takimin e ty të parë dhe në rastin konkret takimin me ty, Alba. Si ndihesh ti për faktin që tradita ishte element kaq i rëndësishëm takimin tuaj? Po, edhe un jam person tradicional. Tradita është diçka që është rutinë, po se si do të jetë tradita ti dhe tradita e familjes ti është diçka tjetër. Ne akoma nuk kemi zbuluar se si është tradita e ti. Kështu që unë jam e hapur për ta njohur akoma më shumë traditën e ti. Pa e puna e monedhave ç'ishte vetat. Është një traditë kur një rob i ri futet në shpiton, edhe thonë sjell fat, edhe të vjen me shëndet të mirë. Po unë jam sikur kjo molla e kuqe, hala nuk e dimi çka ka brenda. Mund të shpresoj që me kalimin e kohës do të jetë person i duhur për ta hapë edhe për ta shikuar shaka. Mos e mbaj frymën për mollën e kuqe, okay? Të lutem. Pse shkove në takime laps me letër? Çfarë kishe? Kishe frikë nga Alba, duhet të bajesh jo. Se mos të kapte diku gafil edhe të ishe i papërgatitur? Ishte e kundërta, ishte unë isha i përgatitur për një takim spontan, po vetëm thash ta shoh reagimin e Albës, ta shoh se dikan mball shumë të përgatitur dhe ta shoh një reagim ndaj saj se si të reagoj edhe si të veproje mas, sonë ashtu kam shku edhe ashtu jam çdo ditë, si këtu, si jashtë, si në takim, po veç thash tasho takimin e saj kisha disa pyetje shumë të rëndësishme në të cilën doja ta dija për çdo pyetje sakt. Unë kam një mendim tjetër. Vedati si natyrë, si person, duke që është shumë i përgatitur. Mirë po Vedati gjithashtu është njëkohësisht është shumë gentleman, është shumë fisnik, edhe besoj se atë gjë e ka bërë më shumë ti që mua të më bëj të ndihem mirë, të qesh pak dhe ta fokusoj vërtet vëmendjen tek unë. Këtë përshtypje të paktën ma kelon mu. Po mirë ti, a është vërtet kjo që e mendoj unë? Po ishte pak edhe në shaka, e kam thënë edhe në konfesional, ishte edhe në shaka që të plirohet muhabeti jonë, se u dësht me hinë muhabet me ti. Ma bukur, ma mirë dhe me ditë se kush je saksisht. Pas kam lezu shumë shpirt. Edhe masi që nuk nga ka ra koha të bisedojmë shumë. Ta drodhi qërpikun, pse do t'ja dridhje qërpikun Albës të? Po nuk ishte vetëm Albës ja dridhi qërpikun, ishin edhe disa qerve. Ju tregu pak se me që s'kam folë shumë edhe nuk e kam tregu vetën. Unë e kam tregu që ditën e parë që unë dhe vepëroj ma shumë se sa dhe të flasë. Edhe vej pra të mija, masa një kanë me folë si në publik, si të vojzat tjera, po potencialisht edhe të Alba me qumë me folë një Alba, ishë zakonisht është problematike dhe me ditë saksisht se shka menon për neve. Po si është e problematike ti të unë? Tani me folë tani për tani, është akoma herët dhe shikoj na pjesën e ditë, mase ne do të kallëzoj. Okej, okay, në rregull. Po tjetër, kujt do i dritet çepiku se aty m'ngeli lapsi mua përveç Albës? Ke piketuar dikë tjetër këtu në studio? Po. Do të thonë do të dritet çepiku Albës dhe Aurelit? Potencialisht po. Po? Po. Wow, jam kurioze. Ju lutem na tregoni pak pjesën e dytë takimit.